Përshëndetje. Mirëmëngjesi Agron, mirëmëngjesi edhe për shikuesit e programit të mëngjesit. Pra siç e përmende, sot mëngjesi është pak sa më ndryshe. Ka një mjegull të dendur, mirë po gjatë ditës pritet të kemi diell, vranësira dhe po ashtu mund të ketë edhe rreshje të shiut. Do të ketë erë në drejtim të Veriut dhe të Verilindjes, ndërkaq temperaturat pritet të luhaten prej 8 deri në 29 gradë Celsius. Peja, Prishtina. Istogu, Mitrovica, Podujeva, Ferizaj, Gjilani dhe Kamenica pritet të kenë temperaturë maksimale deri në 25 gradë Celsius, ndërka Gjakova dhe Prizreni do të kenë temperaturën maksimale deri në 26 gradë Celsius. Pra Agron, ishin këto të gjitha informacione sa i përket parashikimit të motit të marrë nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. Përveç mjegullës temperatura, këto vlerat e temperaturës të uta edhe ato minimale dhe maksimale, po më dukon si kur ditën e djeshme, gati identike, përveç pra shto këtu mjegullën që e kemi. Po, pak shumë mirë, po sigurisht që gjatë ditës do të kemi një përmirësim të motit dhe mjegulla besoj që edhe do të hiqet. Edhe për kundërshtim se mëngjesi është pak sa më ndryshe sot. Po, me siguri. Mirë të uta, a i ke edhe ngjarjet e ditës me që jemi tash në komunikim? A i ke zgjedh, a i ke veçuar ngjarjet kryesore? Që janë për ditën e sotme? Po, do të vazhdojmë pra, po edhe me ngjarjet e ditës. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani dhe ushtruesja e detyres, drejtoresha e USAID-it Kerry Monahan Hogeller, nënshkruajnë marveshjen për grantin në vlerë prej 34 milion e 727 mijë dolarë. Kuvendi i Kosovës shënon ditën ndërkombëtare të demokracisë. Do të hapen dyert për të gjithë qytetarët që dëshirojnë të vizitojnë institucionin e tyre përfaqësues, si dhe do të ketë aktivitete të ndryshme. Instituti i Kosovës për drejtësi në kuadër të ditës ndërkombëtare të demokracisë për transparencë parlamentare të Kuvendit të Kosovës dhe me përkraje të Rockefeller Brothers Fund publikon doracakun për nisma legislative nga qytetarët. Organizata veteranëve të luftës së ushtrisë shërimtare të Kosovës mban protestë për të kundërshtuar arrestimet dhe pastisjet e fundit që Eulex i ka bërë me urdhër të dhomave të specializuara. Instituti Kombëtar Demokratik në Kosovë organizon konferencën të kuptojmë dobësitë e Kosovës në shëndetësi dhe mjedis. Asociacioni Gazetarve të Kosovës dhe Forumi ZFD promovojnë manualin e gazetarisë, raportimi i përgjeshëm për ballafaqim me të kaluarën dhe prezenton projektin raportimi i sensibilizuar për konflikt në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. Agron, ishin pra edhe këto ngjarje të cilat do të zhvillohen gjatë ditës së sotme. Mirë shumë të uta. Faleminderit për informacionet, edhe për motin, edhe për këto ngjarje kryesore që janë planifikuar me mbajtësat që ti ke veçuar si ngjarje kryesore të ditës. Ne do të rishimin në